Po që bëni me qëtarë, me tullumbaci? Po ku je, mo lë? Po ja bë kam, po ku di unë se më shkruajtën ato të përmend, qa bë kota i pillë ropshi, më njeh mua i fis qiri, më njeh mua i pillë motra, po rop qira i grada zhëm, njeh ka mua i pillë rop, unë ja qi racën kushërive të veti maj më shpulla, më lapra për dita, i më thot mu më njeh mua rop qiri. Po nuk të tha një ty, rob të I motra. tha e kam një, tha. Po tu pilli rop, jo pa leo masin a njeh mirë, të na baj pilli rop, a njeh mirë ato. A, pas thonë që shtu nuk e njeh atëre. Po nuk e njoh vetë që është pilli rop, TikTok është motër qir, motër qir, fis qir. Se njoh fis, i herë fola me shok timin e një nxorr një llake falso të bo si pillë ropsh, aty fillon të tall karin me të në grup. E del tash im thot mu live e njoh thot Leo Masin, po çam njeh ku më të qifsha rop më pillë, se do të qi motër, nuk e shkel më Shqipnin kjo, të qifsha rop më pill. Jo kushrini Flor Faslis, po me të pjell Flor Faslia prit bë thon do të qi motrën më pill ty, man men. Të kjerë që të so, që ishte të po, të ishte po po, mo. Jo, ma po ishi ditën pilli rop, do unë A po ishi natën, thi. Po lene burr kot i filloj Po nuk o djali kesh, o lok, Është djali keq, po nga që është djalë vari kar, so bandit është grada zh, s'ka pse më përmend mu live, e jepa na njeh Leo Masin edhe. Kush unë të kam rremër pillë rop shkushëritë qa ke ti të qifsha rop më pillë, ti kam rre tan jetën teme të qifsha racën. Si dhe e kam një. Po mos e njoh ficat, o, s'kam nejt në arës, të tre herë kam thënë një herë kështu kanë tall karin çunat me të. Del pilli rop dhe më përmend mu live, t'ja qi grop më pillë, se më ka përmend një dy tre herë, a kupton? Në vi natë, na Po bë. lene mër burr sa merreshe. A isha të ditë të gjujt kundra, the e njohim, unë i thosha qifsha rëp. Po edhe thosh aty mos e shaj kot, se vari karin, hajt. Që është si rëp, thosh vari ka. Pilli rop e tash na bë live këtu kesh jo po unë jam qafsha karin kesh. Unë Lene qi më lala, ai më tha mu jam kapuka, ti thash s'ke shanse ti jesh kapuka, kish gjujt kundra, ja tha kam blem tjera. Po. Ja, i thash. Po, hape gojën se kam shëshura. I kam thirri karin, rëp. Po mos e sa thotë e bani më banditër. Morë telefon. Më shkruajti që do ta heq, tha mos të lëmë na shaj lohun. Po thash nuk më ke lan, e dola. rëp. Po thash se një një njëri tjetrin, vëlla. Thash mos keni një shap në Në Shqipëri. natë se erdhën të më shkruaj çka ka ky se a kupton, të dal të fol ky, a kupton. Unë shkova prapë nuk i thash, i shkruaj ata më i thash, Rob të motra një për djalë, unë një për djalë të mirë. A është e për Rob të birë, motra si më ka po respektu për shumë me për famoza, shtet. "Mirë është vëlla." Unë i shkruaj i thash, ku i ke Se ti e di se ti e di se unë jam djalë i drejtë, rob. Po këtë Diku në qafë, vëlla, po unë këto si bëjnë kështu kot, unë i kom vdekje, a kupton? Ai e ka një mër birë, ai ka një banditin. Ta futa karin gojë, or ti pederast mundë si na shave karin. Ai e ka një banditin. Ke një orë si na thua e këna një, e këna një. Na shave karin nuk ka po pusho. Ja repet bëj Si krasi njofi. Po e. Ai e ka një banditin. Jo banditër. Jo banditër. Prit e prit se O tha, je çuni mo kurb nëse s'ke me bë një video me postu ka thosh ashtu. E e kam një. Veç ma po ishin ditën ai pillë ropsh. E gjitha më thonë njerëz do ka, thot, na shau karin neve, thot, imagjin lema aty, thot. I ka së shokësh me kërcyje që asi na për qumësh. E, o lemas, po që ka që në qyde? Po kotë burishë të drejtë aty pçovi shok live-i ta trop, tha, po ky tha çka ka se ka të përbet, tha për atë. Hy shoh fut, të bo si pilli rola i batë syze, pilli rop, dhe keshe jo, po unë e bëj unë e kështu. Edhe unë prapë si thash, jo, shkova e shkrujta i thash, ku i ki ato glokat false, se pa ta folje për anë të një shoku, si thot Ivani, thot e kapi për veshë, thot Ivani, pilli rop dhe se si ta shkeli në Shqipërinë ka për t'u rrafa i motër qirë, a kupto, do rrifet ai kështu. Se që nga tro aty, unë për ati Ivanit kom folje, na nxirrte do gloka false të na bo si egra aty në kamerë, fillum total kari unë e Ivanin syt aty, a kupto? Dhe a kupto? Ti a qi rop, o për një, shta qi motrën pi, do të qi motrën pi, nuk e shkel Shqipërinë, ti marrë men që do të bëjë, të qi fsha rop më pi, do të qi fisi, marrë men. Shkele sa budallamik në Anglia, se shkën më në Angli. Po ja qi motrën edhe në Anglia shkërdhej rop më pi. E, o, Aurel, a shef mër birë si të futbollit me famoza. Leo Masin, ai e ka një. Normale birë. Banditin, ai e ka një. Ja gjej gjithë muzikët Leo Masit. Ta këndon bukur, më thënë drejtën. Po po se di se për Aurel. Po mos e ditë që. A djali jam Aureli. Rop. E, pari e biri im. Ai, lalla bashka jetë. O Leo Mas po deshim për followere. Si, Am një mua, po, o bësë am një. E kam një. A e kam një o kurv. Ja, nënë, E, o Loma, ma, po deshe më kullore. Fajin e bandit me kam, më bë dhe ti po deshe, brother. Oro pëqirë. Ka që të qi fisit pjellë. Jena kur të fillohet, të me këto të merë shashit, ja ti po Jo, është po kam, po kam thot po shok mirë zari si komenton ty është zari i banditit, shia rob, ta kupton. Pilli rob, dhe t'ja shi racën pill. O do të shi motrën në ty o kar, të më thonë mu je zari i vanit, o do të shi fisin pill, do të shkërdhej rob. Di nuk e shkel mo Shqipnin, o pill motrën, marrë me që do të bëjën ty, o rob qirë. A e njohën që të vanin në Lemas? I vali me gjë njolli, e loku jo, e shoku jo. Ma është njëri që kem konë ka shkë ka bërë njëri gol me ta, kom taku herë më duket. Po, rob, sa Leo jam Mas, tekshin, rob. Më thot mu tash a jam zari ati, na më thot mu, haxhi. Një mon ka, a më konë ka bërë një gol një herë me Po, ta. po, se ajo, ajo, se më ka thonë ma bëjë. A qa i vogël. Ajo. A të ka thënë edhe ty, ha? Po. Leje, leje. A për që nga stresit, orë, leje, leje. Jo, po me banditi, ka pas e deshë pra. Po jo mas, a si do të të nga leje, leje. Bando vetëm në aksione një, vetëm me gjysë të Ma shqipe, njënë do ndje, leme më ja shqipe hong bando, shtatë vetëm në jo. aksione me masë njën me ta. Haj, më Ka shumë. thonë ma beti, dhe. Po gjatë i logë mari ka si punës, që bësë shtirë javë që më gojë. Ky, a kupton, se çfarë pill prandaj kombinat se ky robshim, a kupton, duket ky se se unë e njoh tipin së fytyrë, e njoh robshimin unë, o bandit, unë kot nuk shkoj në Iran qaf, a kupton. Si çfarë thot tash? Ma se shaj mara, për Për shokun tem, tash më thot mu ti thot je zari Atina, thot, e kupton. Pilli rob, për shokun tem, a kupton, t'ja shi rob më pill. Na shta në zitu, o bro, prej me e Se me le. e një ai, me e një ai dele shok këtu, a kupton se s'do probleme me mua, ajo gjë, ku zari kujna unë gjë, se më vdek familja, nuk bëhem zari kuj, unë gjë, mos. Pa i do me mbot ashtu, se unë s'du. Po të njohim na tani ty e lëk, na e dim si qa tipi je, s'ke pse me e tregu Ti vetëm atë me i Sa ka- i jo, kam jo. një. Si the i kam një. E kam një. Ai për një që Ma kam një pishin e asaj se sa 50 aty në rëpqime. Rob dhe shtëpisë bën janë i dashnore, po shkruajt e shakeni. Krejt shqipet e Belgjikës bën janë i dashur se më ka shak karën ka më merr ngojë në. Se s'kam. E, Po shkokën e familjes, krejt që jeni në Belgjik, shok dashamir, zheni i femër. ja ua zemër, pse jam jam të ikë për tu, që t'ju dua. Jeni shumë familja. Jeni shumë Ciao. Ciao. Respekte. Kalosh mirë. Love. Kjo më së E ditë. kam një. O kanë në rob shtëpi ma ke rrujt karën, kam shku çdo çdo darkë në privat, ta, ta marr herë ngojë, ta marr herë ngojë, ma ke shak karën. Mu ke bën vetë so ka rob. Të po si është. Futej tjetër. rob. A çmra i zëtë, çmra ba. Merr kesh apo si u si u sha- e sha- e shajti, u shajtën njëri tjetrin. Rob pas e merr kesh. A e kam një. Se nuk o djali kesh, sa e, po ndoshta e ka marrë ky kesh. O, e kam një. Hajde, hajde. Leje, leje. Nëse Po dit, po dit, po. Ta kesh. Po po dit, që vje qa luqi kjo që thonë? Po po dit, që vje, shive. Që kë kam një dorë, një dora tjetër. Po dit. A e kam një.